Kështu duket një takim mes liderëve shtetëror në shtëpinë e Bardhë. Ish kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti qëndroi në dhomën e Vale gjatë vizitës që kishte në SBA. Në Amerikë qëndroi 2 javë dhe pasardhësi Hotit, Albin Kurti. Dhoma Vale për të ishte e pamundur, kurse shtëpia Bardhë dëshire Albin Kurtit. Gjatë qëndrimit 20 ditor në SBA, Kurti realizoi një takim me këshilltarin për siguri Jake Sullivan dhe bëri këtë foto po shkallëve të një ndërtese që kryeministri identifikoi si shtëpia Bardhë. Kam qenë në shtëpinë e Bardhë dhe takimi që është mbajtur aty ka qenë me këshilltarin për siguri kombëtare, zoti Jacob Sullivan. Duket se këto deklarata bëten edhe asistentin e tij Arianit Beqiri. Edhe temat e takimeve të tij kryeministri Kurti po ai se kanë qenë paqë të rëndësishme sa personat që ka takuar. Kemi kërkuar mbështetjen për programin e partneritetit për paqe të NATO-s, që paraqet hapin e parë të jetë rëndësishëm për antarësimin e NATO. Kemi biseduar për mundësitë që të na ndihmojnë për antarësim në Këshillin e Evropës, ku tashmë kemi aplikuar. Këto deklarime shefi ekzekutivit kosovar i bëri në paraqitjen e parë publike pas kthimit në Kosovë. E që kjo paraqitje ndodhi pas pjesëmarrjes që kishte në forumin e bizneseve të diasporës.